unë nuk bëj dot seks, bëhet virale deklarata e Donaldit. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Big Brother VIP është kthyer në një nga reality show-t më të ndjekur në Shqipëri, ku ka gozhduar para ekranit familjet shqiptare. Një ndër banorët më të komentuar në shtëpinë më të famshme në vendin tonë është padyshim Donald Veshaj. Aktori ka tërhequr vëmendjen her pas here me deklaratat dhe veprimet e tij, që nga ndarja me Bora Zemanin dhe deri tek lidhja me Beatrix Ramosajn, së fundmi një deklaratë Donaldit po bën xhiron e rrjeteve sociale. Edhe seks të vetë të bëj, nuk bëj dot. Nuk jam ai lloj njeriu që ta shikoj femrën nga bythët e të them shkoj t'ia fus, nuk e bëj dot. Dëgjohet në video teksa Donaldi flet me Monikën. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.